Poetja Violaj Sufaj erdhi në panajirin e fundit të librit me vëllimin poetik Adama. I Sufaj shpjegon se libri saj me poezi pati një interes të madh nga lexuesit në panajir, duke cilësuar këtë si një rikthim pas një kohe të gjatë ndërprerje të krimtarisë artistike. Di e mirë sepse në radhë të parë libri sapo ka dal nga shtypi, është tendej ngrohtë dhe pash një val interesimi ndër lexuesit, të cilën nuk e kisha pritur, vërtet që nuk e kisha pritur. Për këtë arsye jam e ngazëlluar. Nga ana tjetër, vetë ndihem mirë në krijimtarinë artistike, fort mirë, pas disa vitesh ndërprerje. Nga viti 2008 nuk kam botuar më në fush të krijimtarisë artistike dhe poezi nuk isha botuar ndonjëherë. Kam disa proza, roman, novel, por poezi nuk isha botuar ndonjëherë. Dhe për të cilin do të shkëpusja një karakteristik, është një lloj romani, Sado në vargje, është i strukturuar në cikle. Ciklet komunikojnë me njëri tjetrin, para përgatisin njëri tjetrin, e kanë diku një kulmim, një bjerje, dhe po kështu ndodhe edhe me poezit brenda se cilit prej cikleve. I Sufaj vë në dukje se impulset e sajtë krimtaris kanë qënë gjithmon tek poezia, por pa lëm pas edhe prozën, zhanër me të cilën ajo i është prezentuar lexuesve të saj për herë të parë. Ajo shpjegon se poezia i ka dhënë më shumë hapësirë edhe në punën e saj si studiuese letërsisë shqipe. Sa i përket nivelit të poezisë shqipe, poetja i Sufaj thekson se do të jetë koha ajo që do të tregoj vlerat artistike të çdo kujt që shkruan në këtë zhanër. Unë mendoj në rast se nuk e kam gabim, ka ardhur kryesisht për shkak të okupimit zënjes së kohës time me studime dhe me aktivitete të tjera shkencore. Impulset, zanzat për krijimtarinë artistike kanë qenë aty. Mirë po, kur nuk është gjendur ajo kohë që kërkon proza për të shkruar dhe kështu presioni me sa duket ka qenë tepër i madh dhe impulset e mia të brendshme kanë gjetur veten te poezia për shkak se ajo për nga natyra është shumë sintetike, flet pak dhe sugjeron shumë. Mendoj unë kjo ka qenë arsyeja pse e kam shprehur veten në poezi tashmë. Ndoshta nuk do të them asgjë të re nëse do të vë theksin përsëri jo vetëm tek një çoroditje e tregut të librit, por edhe tek botimet ende masive, ende të pafundme. Nuk ka asgjë të keqe, se cili mund shkruaj poezi, nuk është situatë e habitshme, bashkësia kështu është, ndoshta edhe në vendet të tjera perëndimore, situata nuk është krejt e ngjashme, por edhe mund bëhen analogji. Pra, nuk është se jam e tmerruar nga ky pushtim i tregut nga poezia, diku shumë pak e kultivuar në nivelin mesatar, por si thash pak më lart, bashkësia është gjithmonë e tillë. Pas disa vitesh do të shohim se cilat janë vlerat që koha seleksionon, që mbesin, që do të shënojnë kulm ose cak në letërsinë shqipe. Vëllimi poetik Adama organizohet sipas cikleve të jetës së njeriu dhe të universit. Njëri cikël paraprgatit tjetrin, duke u nisur nga fëmijëria e njeriu, njerëzimit, deri tek luftat, kataklizmat dhe shpresa për përlindje. Edhe vetë poezit ndjekin të njëjtën kurb. Vëllimi paraqet rrisi sa i takon shprehjes së kthjellët dhe një leksiku krejtësisht të veçantë. Shko e thuaj gjuhë gjatit, shko të regoj gënjeshtarit, atit të nepërkës, atit kumarit, atit të robis, atit të pusis, se ahti im do t'i padis. Kur ta lexoj lumi zot, letrën ti me gjithë lot, kur të më shoh me sy nga qielli, do t'i dërgoj prapa diellit. Shko e thuaj atyre sot, se për një lot që bie në tok, i lumi zot e shkull një botë.